Virusi COVID-19 ua mori jetën edhe dy pacientëve që po trajtoheshin në spitalin e përgjithshëm të Gjilanit. Bëhet fjalë për pacientin nga Kamenica I vitit 1928 I cili ka ndëruar jetë në orët e mbrëmjes, ndërkësh në mëngjesin e së enjtës ka ndëruar jetë edhe pacientin nga Polepnica e Gjilanit I vitit 1941. Dy rastet e fundit qojnë në 65 në numrin e personave që humbën betejën me COVID-19 në Gjilan, ndërsa 633 persona vazhdojnë të jenë aktiv. Nga numri I shtuarit të infektuarve, Gjilani është në zonën e kuqe dhe në orë policore, ndërsa edhe vetë kryetari Lutfi Haziri njoftoi se gjendja është e rënduar dhe kërkon respektimin strikt të masave. Me kohë të masave të kufizimit, qarkullimit, lirit qarkullimit në drejtojnë e komunës, Gjilanit prej orës 19:05, e cila po respektohet, si dhe ndikimi apo efekti drejt për drejt në disa sektorët ekonomisë, duke përfshi gastronominë si shërbim, këtë degë cila po kalon ditë më të shtira. Besojmë shumë që me solidaritet dhe me respektin masave të përballojmë bashkëresht këtë situatë vështirë edhe këto ditë shtira që më kalëm si komunë. Ndërkësh në spitalin e përgjithshëm të Gjilanit janë të hospitalizuar 98 pacientë, 64 prej të cilëve janë në oksigjenoterapi, ndërsa 7 në mjekim intensiv. Kapacitetet e njësiti që po trajtojnë këta pacientë janë drejt limiteve, pasi janë në dispozicion vetëm 72 dalje të oksigjenoterapisë dhe 106 shtretër. Në këtë rast, drejtori klinik I spitalit, dr. Rukshin Ismaili, tregon më tepër detaje të menaxhimit të situatës së krijuar. Faktikisht, kompenzimin për bëjmë për mes konzentratorit të oksigenit dhe përmundojmë me bëma të mirë të mëshmë që dimi dhe mujmë I rrethana që I kësitojnë. I kemi për momentin 7 pacientët cilët janë në mjekimin intensiv, që janë të të shtatit në CPAP dhe janë në gjendje më të rënduar se pacientët të tjerë. Mirë po, problemi ka me qenë që situata, nëse vazhdo më shto, ne do të bëjmë një si tjera. Do të projeme me në gjithë ashtu që shosh mas mirti, por fatkesisht kemi edhe një staf të konsideru shumë të personeli që është I atakuar, njësisht që është I izoluar dhe është I terapi. Janë për pynë 8 mjekë, 22 infermier dhe 4 ndimës, po trajtojnë shpej fatbarsisht që për momentin nuk janë Kurse dhe drejtoresha e qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Gjilan, doktoresha Arbenita Ajdari, njofton se janë 3 ekipe të kësaj qendre që po punojnë në teren me pacientët e izoluar në për shtëpi. Si pasaj, thirjet mesatare brenda ditës janë 80 shërbime, ndërkaq në teren janë edhe ekipet e patronazhës me mbi 15 shërbime në për shtëpi dhe I urgjensave për rastet emergjente në për qytet. Gjendja e përgjithshme në Gjilan që nga fillimi I pandemisë është 2226 persona kanë rezultuar pozitiv, 1528 prej tyre janë shëruar, 633 raste aktive, 65 të vdekur edhe 98 të hospitalizuar.